Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa men wala. Falënderojmë Allahun xhelle wa ala për të gjitha begatitë, nimetet që na i ka dhënë. E lusim Allahun xhelle wa ala që të na bën nga robët e tij falënderues dhe mirënjohës dhe adhurues të denjë të tij. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Po vazhdojmë me ligjëratën tonë në lidhje me emrat e bukur të Allahut Azza Jall dhe në dersin e fundit morëm për emrin e Allahut El Khaliq, kuptimet e këtij emri dhe disa nga ndikimet që duhet t'i përjetojmë ne në veten tonë, besimin tonë, ta ushqejmë zemrën tonë me to kur bie fjala për emrin e Allahut Xhelle El Khaliq. Pastaj ka ardhur emri i Allahut El Bari edhe El Musawwir. Edhe pse këto dy emra on, janë si lloj shtjellimi i detajzuar i, i disa kuptimeve të emrit El Khaliq, ngase janë të njëjtin të njëjtin fushë, jo të njëjtin kuptim. Por zakonisht dijetarët, domethënë nuk kanë bërë ndarje të madhe mes El Khaliq, El Bari edhe El Musawwir. Përveç se me disa dallime shumë të vogla. Andaj do të përmend disa prej dallimeve, të cilat mund të përmenden në këtë rast për të kuptuar dallimin mes El Khaliq, El Bari edhe El Musawwir, që kanë ardhur në fund të surës El Hashr. Por para kësaj mbeta borxh në ligjëratën El Khaliq për të folur për termin krijim. Ngase thash ka të bëjë me krijimin e tash a përdoret dhe si përdoret te krijesat apo. Na përmendëm se të pohuarit apo të vërtetuarit dhe të pranuarit se Allahu xhelle ue ala e ka emrin Khaliq është me dy kuptime. Apo kuptimi i parë, ja pohojmë Allahut azze se ai ka krijuar duke sjell nga mos ekzistenca në ekzistencë pa shembull paraprak. Nuk ka sebepe, nuk ka marr kurrgjë, hiç nuk është e bën Allahu azze. Andaj në këtë kuptim nuk lejohet t'i themi askujt ka krijuar me këtë kuptim. Ngase ai është krijuesi i vetëm. Mirëpo ai që përdoret sot për shembull apo ai që ka bu fotografinë, për shembull krijues. Ai i ka vyt ngjyra, i ka vyt lapsi, i ka vyt shkolla, i ka vyt koha, këto ka qenë i varur prej këtyre, që në gjitha këto aspekte është larg asaj që Allah xhelle ue ala është krijues. Andaj në qoftë se është vetëm si shprehje gjuhësore që përdoret, e zhveshur nga kuptimet që i takojnë vetëm Allahut azze nuk prish punë. Ngase Allahu xhelle ue ala ka thënë tebarekallahu ahsanul khaliqin. Fjalën khaliq e ka pru, e ka sjellë në shumës. Andaj si term që nuk i ngjason Allahut xhelle ue ala, përdorimi si për nuk prish punë. Andaj për shembull thonë se në fërkim e kësaj për krijohet kjo ose bëhet kjo ose kriju kjo kështu me radhë, në kuptim të shprehjes të kufizuar gjuhësore, që nuk ka të bëjë me kuptimet e veçanta që i takon Allahut azze ue xhel. Ngase na një duhet me kuptu dhe të nderuar. Ajo çka duhet të kemi kujdes në përcaktimin e shprehjeve, a bën a nuk bën, baza e kësaj dhe, refer, dhe referenca e kësaj është gjuha arabe, jo gjuha shqipe. A kuptuat? Ngase gjuha arabe është baza. Në bazë të cilës na vlerësojmë a bën kjo shprehje a nuk bën kjo shprehje. E qysh nuk bën a që s'bëjmë, mundohem tani me kqyr në shqip qysh i bjen përballë arabisht. Dhe fjala krijim në shqip nuk i bjen halk me këtë kuptimet e asaj që ka ardhur apo në Kur'an, nuk i bjen. Ngase krijimi nuk nënkupton përgatitjen, nuk nënkupton pa, pa shembull paraprak, nuk i bjen kështu. Po ne nga një mungesë të përkthimit për shembull adekuat të një shprehje arabe, të emrit Allahut El Khalik për shembull e marrim krijues. Dhe mendojmë se pastaj krijues është krejt çka është El Khalik. Nuk ka qashtu, na kemi marrë një, një shprehje që s'kena tjetër, edhe jena mundu me ja përshtat kësaj apo. Por kur të vim me gjyku a ban nuk ban, nuk duhet me gjyku me këtë kufizumin, por duhet me gjyku me ato që është bazë origjinë. Prandaj nganjëherë njerëz gabojnë kur me gjyku dikën për shembull, ai thotë kështu të ka këtë kuptim, nuk është njerëz me gjyku me gjuhë shqipe. Pa i sqaruar çka ke pas për qëllim. Ngase baza të një, për shembull, një hoxhë flet diçka. Ndoshta në aspektin gjuhësor nuk është e qëlluar se ai. Po nuk duhet asnjëherë me gjyku me aspektin gjuhësor, ngase ka mundësi që ai e ka përdorur një përkthim për të adekuat që në bazë të analizave tona del nuk e ka për, nuk është përkthim adekuat. Andaj për, gabimi është te përkthimi, jo te besimi i tij. Nuk duhet me adresu përkthimin besimit ose menhexhit ose kësaj kështu me radhë. Ose nga një formulimi i shprehjes, neve na duket se qështu është një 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 një, një shprehje e përshtatshme, Por kur të zbërthejsh më tepër, i bjen ndoshta nuk është shprehje adekuate. Ama gjitha këto gjykime i bën me bazën, me origjinën. Ajo është referenca e që është gjuha arabe, a kupton. Prandaj emri i Allahut është El Khaliq. Qysh e përkthejmë në shqip, qëtu tani problemi. Na marrim një shprehje të huazuar për të kuptuar për së afërmi çka është El Khaliq. Mirëpo a, a na kur e marrim emrin e Allahut El Khaliq, a ishte veç krijues? Nuk ishte krijues, ishte diçka më tepër se veç krijues apo. Për këtë arsye domethënë, në qoftë se ne ia pohojmë dikujt, edhe pse më mirë mu largu nga ato shprehje. Që mos më shkaktu ndonjë pështjellim te ata që nuk i dinë dallimet. Ka të që nuk e dinë këtë dallim, ata e kuptojnë krijim, kuptim sikurse me kriju Allah Azza Jall. Ka njerëz që kështu e kuptojnë. Ndaj më mirë mu largu prej tyne. Mirëpo nuk duhet me kuptu shumë, për shembull, se filoni tha krijues, e tash ky pohoi Zot tjetër pos Allahut të boni shirk e me dal, kjo s'është kaq kiamet. Nuk duhet shumë me kuptu se nuk është kaq tragjike, apo. Për shkak se domethënë ë thash përdorimi i shprehjeve në gjuhë të tjera është shumë i kufizuar. Për shkak se gjuha arabe është nëna e gjuhëve, apo. Ta e kthejnë krejt. Ajo pastaj gjykon bijtë e vet, kush e ka qëllu, kush është më afër, kush është më larg. Ngase Allahu xhelle ue ala këtë Kur'an e ka zbritur në gjuhën arabe, në gjuhën e pastër arabe. Prandaj në gjuhën arabe për shembull ulemat edhe vetë në shprehjet arabisht nganjëherë kanë mospajtime të caktuara për me dhon kuptim të caktuar ajetit apo. Kur është mbrenda gjuhës arabe, e paramendo sa mospajtime i prodhon kur të kthesh në shqip. Kur ajo vetvetiu në arabisht ka prodhu mospajtime. Veç qashtu qysh e ka fol Allahu Azza Jall, që s'ka ma adekuate me përdor mo. Ngase krijuesi i gjuhës e ka përdor gjuhën e vet. Që e ka kriju. Dhe megjithatë ajo tek robët e Allahut Azza Jall nganjëherë nuk ka mund me kuptu qysh duhet apo. Tek ata që kanë qenë do të thotë bartësit e kësaj gjuhe. E paramendo kur kjo bartet në gjuhën shqipe, tash paramendo sa ihtilafi na del neve nga ata që veç shqip bënë me marrë dinin atë. Pa burime të gjuhës arabe atë. Vetë që librin e don unë e kuptoj vet, unë e lexoj vet apo. Sa mospajtime veç prej këtyne dalin atë. Që duhet veç shqip me kuptu fenë. Pa pa, pa mundshme është. Libra që janë për këtë e kam përmend, janë një ndihmesë e madhe. Edhe është mirë, por jo me kon e baza e bazave, veç aty apo. Jo, ilmi mirë duke ul përpara me ngu apo. Nga burimet e shëndosha të sheriatit të gjuhës arabe. Ngase kusht i kuptimit të fesë është gjuha arabe. Kusht, shart, pa ta nuk mirret vesh. Kjo është kusht i pakontestueshëm. Ose me e marr nga burimet që vijnë nga gjuha arabe. Sikurse në këtë rast na kena përball arabisht, edhe thom ka thonë Ibn Kajimi, ka thonë ky po në gjuhën arabe. Dhe mundohem me e përshtat shqip konform kuptimeve që do do konform domthon asaj që na e kuptojmë që duhet në gjuhën tonë. Me mu pavarësu tërësisht me shqip, nuk mundesh, as me boshnjakisht nuk mundesh, as me turqisht nuk mundesh, as me anglisht nuk mundesh, as me gjermanisht nuk mundesh, as me frëngjisht, me asnjë gjuhë hiç. Çdo tendencë për t'u pavarësuar nga arabisht është e rrezikshme. Nuk bën me shpall pavarësi kurrë prej arabishtes. Gjithmonë jena të varur prej asaj gjuhe. Gjithë. Ngase Allahu xhelle e ka zbrit këtë Kur'an në gjuhë. Nuk ka mundësi kurrë me e kthy ndryshe apo. Mirëpo, kur dona me gjyku, për një shprehje thash, i kthehemi origjinës apo. E pastaj në bazë asaj vlerësojmë a është e qëlluar nuk është e qëlluar. E në veçanti, kur flitet për emrat e Allahut Azza për emrat kanjëherë, për cilësitë e Allahut Azza është problem, është problem kanjëherë në gjuhën shqipe, krejt me ia përshtat ato çka i mban një emër apo. E tani duke mundu me adaptu, me modifiku, me huazu, do me, me përdor diçka që nuk është adekuate, por duhet gjithmonë të ta kufizojmë gabimin në shprehjen e përzgjedhur. E jo t'ia kontestojmë dikujt akiden e menhexhin për shkak një shprehje. Ka dalë, ne e vesëm, në qoftë se na e pohon, edhe me menhexh e me akide, ato çka shprehja e bart, atëherë e gjykojmë në bazë të asaj. Po në qoftë se thotë jo, s'e kom pasur këtë qëllim, qështu dashta, themi elhamdulillah, po herën tjetër, kjo është më mirë me përdor. Për shembull, Pra te fjala krijues, nuk është kjo pohim i Zotit pas Allahut Azza Jall ose ku din me hi do njerëz, jo s'është ashtu, apo. Përdorsh fjalën krijimtari, krijim në kontekstin e ngushtë gjuhësor të gjuhës që përdoret, nuk prish punë. Ktheu në fjalorin e gjuhës shqipe, për shembull, kqyre fjalën krijim, nuk është as për së afërmi ajo që është te emri i Allahut El Khaliq, apo. Prandaj tash nuk prish punë me e përdor, mirëpo, ma mirë është mos me e përdor. Jo për shkak se nuk bën, po për shkak se njerëzit nuk e kanë qartë dallimin mes El Khalik dhe Krijues. Andaj mund me me, me ndodh pështjellime të panevojshme, prandaj më mirë është me përdor shprehje. të përshtatshme adekuate të ngjashme me këtë. Por në qoftë se detyrohesh nuk ki tjetër shprehje, duhet me përdor këtë ose dikush e përdor. Nuk duhet për me, me kuptu shumë si tragjike ose diçka që e madhe po ndodh ngase thash ë në qoftë se krahasojmë origjinën, origjina nuk na jep sinjale se po ndodh diçka shumë serioze apo. Nëse emri i Allahut el el Khaliq e mësum el Bari edhe el Musawwir Këta emna kur vijnë të të ndarë nga njëri tjetri aludojnë në njëri tjetrin apo. Andaj sa thosh el Khaliq nënkuptohet el Bari dhe Musawwir. Mirëpo kur përmenden të bashkuar el Khaliq el Bari el Musawwir, atëherë secili nga këta e ban nga një kuptim të caktuar. El Khaliq kur e përmendëm na e mësuam se e kishte dy kuptime, apo pregatitje pregatitje e caktuar dhe udhëheqje Dhe gjithashtu sjellje nga mos ekzistenca në ekzistencë. A morëm kështu për Khalik? E tash kur bëhet El Bari, Khalik e merr më tepër kuptimin a, kur është i përmendur bashkë me El Bari. Apo El Khalik më tepër e merr kuptimin e pregaditjes apo dhe rregullimit para krijimit. Nëse El Bari Pastaj e merr kuptimin e sjelljes nga mos ekzistenca në ekzistencë, ndërsa El Musawir pastaj e merr rolin e formësimit apo. Do të thotë etapat që e kalon një krijesë, në çdo etapë kujdeset për të një emër i Allahu xhelle ue ala ose Allahu kujdeset për të me një nga emrat e tij apo. Andaj El Khalik, pastaj bartet tek El Bari, pastaj tek El Musawir apo. Shiko këtë kujdes të madh të Allahu xhelle ue ala subhanallahu. Për çdo për çdo fazë, për çdo e, do të thotë kujdes për ty me një emër të caktuar apo. Të posaçëm. Andaj El Bari ka ardhur i përmendur në disa vende në Kur'an dhe El Bari thash nënkupton edhe kët bartjen nga mos ekzistenca në ekzistencë dhe gjithashtu El Bari përdoret për diç që është i pastër prej të metave, prej njollave. S'ka të meta, s'ka njolla, s'ka dobësi, s'ka mangësi. Prandaj i thuhet njeriut që është sekim i smut, a kupton, berie, u shëru, s'ka më smunja. Për fjalës berie, a kupton. Andaj El Bari është ai i cili i krijon krijesat e tij pa të meta, pa njolla. S'ka njolla, s'ka të meta. E dikush thotë e ata që lindin e nuk nin, ai El Bari, sikurse neudhu billah, ë ata që nuk besojnë Allahun azze ue xhel. Dhe nuk e njohin Allahun tebareke ve teala. Nxjerrin nganjëherë për shembull, kum pa para do kohë kishin postu në internet disa fotografi ateista, kufar, fotografi të fëmijëve të gjymtuar, në kuptim domethënë me të meta fizike. Dhe thonin ku është krijuesi? Apo, të kuptim nëse është i mëshirshëm, që i, i ka met në gjysë krijesat, apo. Andaj, si kuptohet El Bari, ai që krijon pa të meta, pa mangësi, përballë mangësive fizike që shohim dikun, apo. Ne themi se Allahu xhelle ue ala asgjë nuk e krijon kot. Apo por e krijon me qëllim të caktuar. Apo, apo për ata, për atë qëllim që Allahu krijon, ajo që e ka krijuar është pa të meta. Andaj këtë rob që e ka krijuar me të meta, e ka krijuar për do të pameta. Apo, dhe ajo e lun rolin perfekt që është duhet që të merr vesh. Pse ky hjek, Zoti vet ja kompenzon këtë hjekën e tij. Kjo s'është problemi jot i morti me të. Apo, mirëpo dhe ky është i përsosur për rolin që e do me kryer këtë dunja. Andaj është ai El Bari. S'ka të meta. Por kur zhveshet nga qëllimet e tjera dhe në këtë kontekst do të më kuptu, a kupton, atëherë ti ke të meta. Se ti e ke kufizuar Allahun xhelle ue ala në ato që ai nuk kufizohet. Për këtë arsye Allahu xhelle ue ala është Bari. El Bari ai që krijon pa asnjë të metë pa asnjë mangësi, pa asnjë njollë, jo për pamjen e jashtme, ngase ai është mjet, por për rolin që ka me lujt që ka marrë në këtë dunja. Andaj tek Allahu xhelle është me rëndësi roli që luhet, apo jo mjeti. Prandaj sa njerëz për shembull që janë ë uh, gjymtuar, nuk ecin hiç, nuk mund me ecë, po shkojnë në xhenet. E ka tjerë janë atleta, shkojnë në xhehenem. Apo s'o me rëndësi komët e tuja. Po është me rëndësi roli që e lun kur vjen këtë dynja ti vëlla. Ky që është i shurdh ose memec ose i vert ose i paralizuar në këmbët e tij, e ka luajtur rolin për çka ka në këtë dynja. Dhe Allahu xhele e ka shpërbly. Ai tjetri krejt i ka pas, po s'e ka luajtur rolin apo. Andaj cili është më me të meta? Nuk është me të meta ai që është i smut e falet, ja. Me të meta është ai që s'falet. Ça ça është me të meta? E Allahu s'të ka bo me të meta në këtë drejtim. Ti e ke bo veten me të meta. Ti e ke ti e ke gjymtu edhe e ke shëmtu veten tënde apo duke u zhvesh nga bukuria e sheriatit. Dhe ai është El Bari. Ai të ka kriju në formën më të bukur të mundshme për me lujt rolin që ty duhet apo. Prandaj ai që s'mund mu çu n'kom mu fal, apo bukuria e sheriatit është që mund të mu fal ulun apo. Andaj konstrukti nuk është jashtë rolit apo. Ngase ka rrugëdalje për këtë çështje apo. Andaj El Bari është ai i cili krijon pa të meta. Në mënyrë të përsosur për ta luajtur rolin për çka është krijuar. Kjo e para. E dyta, ata që e kërkojnë rahmetin, e kërkojnë rahmetin e Allahut Azze ue Xhel mbi fëmijët e paralizuar. Ju themi atyne kështu. Më tepër duhet me këqyr rahmetin e Allahut mbi juve, se mbi ata që i kalon gjymtu, më Ngase në qoftë se e kërkojnë mëshirën e Allahut Azze ue Xhel, dhe e ndin se është e mangët përballë tyne, i themi se në qoftë se e kupton se në mas, sa në masë të madhe ti e konsumon rahmetin e Allahut Azze ue Xhel, e kupton se kërkon Allahu pa rahmet s'e kalon atë. Në çfarë kuptimi? Ata që e mohojnë Allahun Azze ue Xhel, a nuk i shfrytëzojnë begatitë e Allahut Azze ue Xhel? A nuk i shfrytëzojnë mirësitë e Allahut Azze ue Xhel? Dhe megjithatë Allahu me mëshirën e tij i afatizon për pendim, edhe pse tënë jetën e kanë rebelim. A nuk o kjo mëshirë? Prandaj para se me kërku tek tjerët, shiko ty sa të ka dhënë atë. Nëse ato çka i ka jap atij, ai e ndin vetë vetën e tij, nuk din dot aty me ta kallzu atë. Që Allahu me çka ja ka kompenzu një të metë që e ka privu nga ajo atë. Ose një begati që e ka privu nga ajo atë. Në disa njerëz kanjëherë vijnë edhe sikurse kanë bërë çifutët. E fe tu'minune bi ba'dil kitab ue tekfurune bi ba'd. Besojnë me një pjesë librit e mohojnë një pjesë librit. Kjo, kjo sheriat e ka kuptimin edhe bukurinë e vet veç kur komplet merret apo. Do me kuptu rahmetin e Allahut Azze ue Xhel këtu, apo në qoftë se merr veç këto të ndamë, s'munsh me kuptu. Po në qoftë se fut në tërësi të caktume, e merr vesh perfekt apo. Andaj thotë Ibn Xheuzi rahimehullah, thotë kohë të gjatë, kohë të gjatë, apo më ka më ka provokuar mendjen smundja e fëmijëve apo. Thotë ngase na e dim se njeriu smuhet për shkak të mëkateve dhe për t'u pastruar. Thotë mirëpo nuk e kuptojsha pse fëmija po smuhen. A jo në kuptim të kontestimit të urtësisë së Allahut Azze ue Xhel, po ai do me kuptu pse. Se edhe kjo e ka një urtësi, se është El-Bari, nuk ka mundësi kjo me kone e metë. Kjo e ka diçka, për. Thot, pastaj duke meditu, apo, arrita të kuptoj shumë, shumë gjëra të dobishme në sëmundjen e fëmijës, apo. Edhe pse ajo nuk është pika e fundit që mund t'ia vendosim urtësive të Allahut Azze ue Xhel, apo. Mirëpo thot, Ibn Xheuzi rahimehullah, se përmes saj ia fal prindve mëkatet, apo duke u angazhuar. Apo. Kjo është mirësi. Apo ndërsa fëmijën e ruan. Pastaj thot e dyta e bën përgatitje për fëmijën që në të ardhmen të jetë i devotshëm dhe i mirë apo. Sikurse ka thënë pejgamberi sa për atë njerin që e ka sjell një fëmijë ka thënë ky arso kur smut, si të si tupi gjithë. Ka thënë la hajre fihi apo, s'ka hajr të që smut kur apo. A nuk do më shumë smut fëmijët me zor. Apo larg asaj apo. Po, domthon, prej shenjave, prej shenjave se një fëmijë që smuhet fëmini, këto janë shenja që inshallah në të ardhmen do të jetë i devotshëm apo, të jetë i mirë. Ngase sprovat apo e kalitin dhe e bëjnë të afërt Allahut azze ue xhel. Në kjo është mirësi, hajri më veç kjo me konë është boll. Veç kjo me konë, me thonë prindit, apo ki qef në të ardhmen me konë fëmijët i rujtun prej sprova, apo, dhe me konë i devotshëm, me konë rrugë të Allahut azze ue xhel. Po duhet ka pak me prek një flam, prindi i devotshëm me, me, me qef, a e kupton këtë urtësi dhe rahmet a e kupton këtë dënim? Urtësi dhe rahmet e kupton. Prandaj sa ka nga këto që na s'mundemi i kuptu, e që Allahu xhelle i ka shpërnda në krijesat e tij, e ndoshta i kuptojmë jeumul kijame, se pse ka qenë kjo, se pse ka qenë ajo. Andaj El Bari është ai që krijimi, krijimi i tij është i pa të meta. S'ka të meta në të. Për atë që na duhet neve, ngase hollë me këqyr, edhe na që jemi kështu kena të meta. Apo, se si të nxën gjumi ti me të meta je. Të gjysa e jetës shkoj të flet, me të meta je. Ngase veç ai është pa të meta, la te'khudhuhu sinetun ve la neum, ai është pa të meta. Andaj, fakti që je i varën nga ushqimi dhe pija, ti ki të meta. Apo, por nuk duhet shiku nga kjo, se gjithmonë ka të meta. Ama Allah është në krijim i pa të meta, thash, për rolin që na ka pru në këtë botë na me kry, për qaq, taman i jepëtën. Nuk duhet kurgjë ma shumë. Me thonë dikush për shembull, me pa pas një dy sy ma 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 devotshëm ishim kon. A, ma, jo s'ki nevojë, me qita dy boll e ki. Nëse do me kon devotshëm sa dush me qita dy sy jepën. Me pa pas një tre vesh, kisha ni edhe më mirë. S'dvyn, me dy nin boll, veç ai që nin. Apo me pa pas një dy gjuhë me një kisha bu muhabet, apo me një kisha përmend Allahun azze ve xhel, s'dvyn. Që kjo e ki boll, nëse do, apo në këtë kuptim është e përsosur. Se përndryshe, çdo begati e dunjas në raport me ahiretin është e mangët. Keq ka kanë këtë dunja, edhe pse ata e, e, që, që, që e studiojnë dhe analizojnë, dëshmojnë se është e përsosur, perfekt. Për shembull, qumështi, a është perfekt? Sipas shkencëtarëve, perfekt është. Se ka këtë ushqim e ka këtë apëtën. Mirëpo prishet, prishet e ka të meta. Nëse Allahu xhelle ve ala për qumështin e xhenetit thotë, lem jetegajjer ta'muhu. Apo, një qumësht që nuk i ndron shija kurrë, s'prishet apëtën. Andaj në raport me qumështin e xhenetit, kjo është me të meta. Por për çka na vyn neve këtë sa dush është apëtën. Nuk ka të meta apëtën. Andaj duhet shiku nga roli dhe çka na duhet, funksionaliteti i tij, jo nga aspektet e tjera ngase çdo send tani del me të meta. S'ka diçka që është pa të meta. Fakti që ne harrojmë kena të meta. Habitemi është me të meta. Por Allah xhelle është El Bari, ai që krijon, thash pa të meta dhe i krijon krijesat e tij, domthon të të pasur nga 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 njollat dhe të metat, të cilat i privojnë ata dhe i pengojnë ata në realizimin e rolit për cilin Allah xhelle i ka i ka krijuar ato. Sa i përket përfitimeve, do të thotë që kanë të bëjnë me emrin Allahut El Bari, të gjitha çka janë përmend te emri Allahut El Khalik janë të përshtatshme për emrin Allahut El Bari. Ngase thash këto dyja, këto këto dy emra të Allahut Azza Jall do të thotë bashkëveprojnë me një kuptim njëri me tjetrin apo. Prandaj kur janë të ndarë e kanë njëjtin kuptim. Veç kur vijnë bashk, ata pastaj e marrin nga një dallim të caktuar në kuptimin e tyre. Dhe emri i Allahut El Musawwir El Musawwir ë edhe ai është i ndërlidhur shumë me krijimin. Mirëpo, ka të bëjë me një fazë të caktuar të krijimit. Ajo është dhënia e formës apo. El Khalik, e pamë çka është El Bari, apo çka është El Musawwir, është ai i cili e krijon krijesën në formën më të mirë apo. Dhe në formën që ai don. Ai është El Musawwir. Ai e përzgjedh, sikurse thotë Allahu xhelle ve ala, huwa alladhi huwa, veç ai. Yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Ai është Allahu i cili i vetmi ua jep formën në mitrat e nënës qysh don ai vet. Qysh don ai vet ja jep formën juve. Ai përzgjedh qysh kanë me t'u duk vetllat, e qysh kanë me t'u duk sytë, e qerpikt, e vesht, apo qysh kanë me t'u duk goja, ai përzgjedh. Askush tjetër, huwa, veç ai. Allahu tebareke ve teala. I jep formën. Dhe kur kemi të bëjmë me formën, këtu do t'i kuptojmë dy gjëra apëton. E para është se Allahu xhelle ve ala është ai i cili ka krijuar njeriun në formë më të bukur. Dhe sikurse ceka te emri Allahut El Khalik atje, ja ka jap sheriatin më të bukur. Në qoftë se këto dyja bashkëveprojnë mes vete, apo cilësi e njeriut mbetet bukuria vazhdimisht apo. Për aq sa këto nuk bashkëveprojnë mes vete, fillon njeriu të shëmtohet, të prishet ato. Edhe prishja zakonisht e godet aspektin e krijimit, jo aspektin e shpalljes. Ngase nuk mundesh me, me ti me e prish sheriatin apo. Andaj çdo prishje në këtë drejtim që ndodh për shkak të mosveprimit të duhur, kthehet në krijimin e njeriut apo. Andaj ose prishet në konstruktin fizik, sikurse i shohim plot gjynahqarë, eudhu bilah Allahu ju ka prish fytyrat apo. Apo e ka prish fytyrat për gjynahe apo. Tmerrshëm duket, zi. Ose prishet në kuptimin e e natyrshmërisë. Ajo çka është e mbrapsht i duket e marë, ajo që është e marë i duket e mbrapsht, i është prish pamja e bukur që Allah xhelle ue ala e ka e ka krijuar në të. Andaj ka thonë Hasan el-Basri rahimullah, është shumë e natyrshme, është shumë e logjikshme që atyre që Allahu xhelle ue ala u ka dhënë bukuri, të jenë më të bukurit edhe në vepra apo. E që fatkeqësisht këto sot u ka bëhet kundërtën. Ata që duken më të bukuri e përdorin dhe e keqpërdorin bukurinë në gjynahet më shumë të Andaj a, a, asaj femre ose atij mashkulli që Allahu xhelle ue ala u ka dhënë bukuri në pamjen e jashtme, kjo nënkupton se këta duhet me kon shumë më të bukur në vepra nga ata që s'janë të bukur si ata në pamjen e jashtme. Ngase kjo e kërkon këtë. Dhe për aq sa që nuk janë barabar këtë drejtim, do të thotë nuk janë pamja e jashtme është e bukur, por veprat nuk janë të bukura sikurse pamja. Për aq sa nuk ka bashkëveprim mes të dyjave, për aq shëmtohet edhe pamja e jashtme. Dhe shëmtohet. Andaj Allahu xhelle ue ala për shkak të bukurisë së veprave të besimtarëve u ka garantuar në kuadër të xhenetit dhe bukuroshe të xhenetit apo në pamjen e jashtme apo që nuk ka sikurse ato në bukuri apo për shkak të përshtatshmërisë apo për shkak të përshtatshmërisë ngase edhe shumë më pak me qenë bukura hurit e xhenetit veç fakti që Allahu t'i ka bo hallall dhe veç fakti që janë të përhershme është begati në vete. S'ka nevojë me zbukuru kurrgjë më shumë. Mirëpo fakti që Allahu xhelle ue ala i ka zbukuru deri në atë masë, saqë sikurse ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, veç një herë me e çplu fytyrën një hyri nga xheneti, apo ia merr dritën diellit apo. Kurrë nuk ndriçon dielli çka ndriçon fytyra e saj apo. Veç një herë ka thënë, le adaati dunja, krejt dynjan e ndriçon, një zbulim i fytyrës së saj apo. Pse e ka zbukuru, zbukuru kaq? Ngase ti me veprat e tua e zbukurojshe dynjan dhe ndriçojshe vendin ku je kon. Apo, andaj Allahu konform kësaj të jep një bukuroshe që fytyra e saj ndriçon dynjan apo. Prandaj bukuria e pamjes, apo është e përshtatshme me bukurinë e veprave. Dhe kjo e përcjell njerin edhe në këtë dynja, dhe e përcjell njerin edhe në varr. Sikurse ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të varroset njeriu, ndodhin do zhvillime atje, apo ka ngjarje që bon atje. Një nga ato ngjarje është i vjen njeri në pamjen shumë të bukur. Apo, shiko, kjo nuk është e rastësishme, në pamje, musawir. Kush e ka dhënë formën këtë bukur? Allahu xhelle ue ala. Dhe kur të pyetet kush je ti që në këtë errësinë, në këtë vetmi, ma ndriçove varrin e, e ma zbukurove dhe më shoqërove, thot ene ameluke salih, jam vepra jote e mirë. Apo ti ke punu mirë dhe Allah ja ka dhënë formën e bukur, qaq sa kon e bukur vepra apo. Prandaj kush don me u zbukuru në dunja? Wallahi nuk zbukurohesh me makiazh, nuk zbukurohesh me parfuma. Ka të ke. Zbukurimi më i mirë është të zbukurohesh me veprat e mira, apo. Ngase Allahu është el-Musawwir. Ai jep forma të bukura kujt don. Dhe Allahu xhelle ue ala mundësinë e zbukurimit na e ka dhënë përmes kujna? Përmes veprave të mira, apo. Madje ka njerëz që ndoshta në këtë dunja në pamjen e jashtme nuk nuk janë ndoshta shumë të bukur ato. Mirëpo subhanallah, Allahu xhelle ue ala i bën dashun për njerëzit tu se ndriçojnë nga bukuria, për shkak të veprave të mira apo. Prandaj ka qenë kohën e pejgamberit një njeri që ka pas emrin, ke ndëgjuar rastin e tij me siguri, Xhulejbib. Ka pas emrin Xhulejbib. Ka qenë me të vërtetë në fytyrë jo i bukur. Mos themi i shëmtuar ngase s'ka krijesë të Allahut të shëmtuar, por kush shëmtohet me veprat e tij apo. Ka qenë absolutisht hiç i bukur. A deri në atë masë që askush s'i ka dhënë për martesë. Me një ndej pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë një njeriu apo. Ka ka, ka qenë njëri mexhlis i ka thonë ë martoma vajzën apo. Ka kur ka pa që pejgamberi ka po herë më herë. Ka një për mua, po Xhulejbibin apo. Ka, ka pa Xhulejbibin problem. Ka vallahi çfarë problemin e për mua s'ka problem, po do të më kushtoj me gruan apo. A ka shka ka zë grus, edhe na sjell përgjigje apo. Problemi edhe Xhulejbibit apo. Se edhe i varfër, po edhe në pamje ka qenë me të vërtetë që përshkruhet atë domthon jo, jo, jo që s'ka qenë i bukur, po një më s'ka pas pamje absolutisht të këndshme apo. Po ka qenë i zbukuruar me vepra apo. Edhe shkon njeriu tek shtëpia, ka hadith sahih. Ka shku tek tek shtëpia e tij, ka thonë, oj gru, na ka gjetë diçka që zi që ja bëj çaren kësaj pune. Ka hajr inshallah, ka thonë pejgamberi po na e lyp. dorën e vajzës për xhylebibin. Ka thonë s'ban. Ja, qysh me thonë, vajza jonë sa ka qenë e njohur për bukurinë në Medine e vajza tonë. A din ka thonë sa dorën e kena kthy na për këtë vajzë. Sa njeri na ka lyp, pe ashabët na apo s'e kena dhon. Dhe vajza po e ndëgjon këtë muhabet. Ka thonë vajza, shiko kur të zbukuron Allah me vepër, sa bukur, sa bukur bashkëvepron bukuria e jashtme me bukurinë e veprave subhanallahu. Thot. Thot, ajo çka po flitni ju nuk është vendimi juaj, thot. A ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me martu për të? Ka thonë kjo punë ka marrë fund prej anës teme, thot. Ngase ai nuk më dorëzon të keqe. Sa i kam besu këtij pejgamberi sallallahu alajhi wasallam subhanallahu. Thot. Nuk nuk më dorëzon të keqe. Ai ai thot më ra këtu, unë e bi se ai s'e ka për të keqen tem këtu. Ai diçka ka këtu apo që unë nuk e di apo. Shiko e ka dorëzu jetën e vet subhanallahu thot. Sa më në njerëz më kanë me marr gru, më martue, problem nuk është vendim i lehtë ajo thot. Ajo hiç më çelem me xhulebibin që i njohur që kur s'i jep grua atij apo. Ka thon ai nuk më dorëzon të keqen. Shiko kjo shprehje sa e madhe, kësaj vajza thot. Dhe martohet me xhulebibin apo. Nuk kalojnë kohë gjatë apo, në ditë të caktuar apo, dhe thret thirrësi i xhihadit apo. Xhulebibi i bukur mrena apo. Përgjigjet apo. Dhe përfundon beteja dhe tash janë duke i shiku të të vramit apo. Dhe një njeri nuk e din kush është apo. Nga goditjet e shumta që i ka pas dhe shtat kufar rreth tij apo të vram apo. Ky ka qenë Xhulebibi apo. Apo i ka vrarë shtat vet dhe e kanë vrarë apo. Atëherë ka kap pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadha minni, ky është prej meje, edhe unë prej tij apo. Andaj çka i vjen këtij pamja e bukur jashtë, apo kur kur e ka zbukuruar Allahu xhalla me veprat e tij dhe ka thënë pejgamberi ky është prej meje apo. Çka ka hup ajo vajzë që ka pranuar këtë pranim, apo çfarë ka hup nga bukuria e saj? Kur Allahu xhalla e ka mundësuar që burri i saj në xhenet me kon shehid apo. Dhe me kon gradën e tij së bashku me burrin e saj apo. Ndoshta veprat e saj s'kan qenë në atë gradë. Apo po që një respektim për një javë ditë, respekt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka arrit që burri i saj me kon një shkallë veç më poshtë se pejgamberët e Allahut azza xhalla. Shehid në rrugën e Allahut tebareke ve teala. Andaj kjo është bukuria reale apo. Po kur përputhet kjo bukuri e jashtme me të mbrendshmën është kombinimi më i mirë i mundshëm apo. Ndërsa kombinimi më fatal është atëherë kur e jashtme është e bukur, Allahu të ka zbukuru. Sa herë shikosh në pasqyrë, të shfaqen argumente të Allahut azza xhel, se kësi bukurie veç e ka pas mundësi me ta dhon, ndërsa mbetesh e e ose i shëmtuar mrena, kjo është kombinimi më fatal i mundshëm apo. Andaj nëse don me e rujt bukurinë e jashtme, që mos me e dëmtu gjynahi, mos me e dëmtu krimbat e tokës dhe mos me e dëmtu zjarri i xhehenemit, zbukuroje të mbrendshmën dhe ruje të jashtmen të bukur, duke rujt të mbrendshmën të bukur apo. Që kjo është el musawwir. Ai që jep formë, apo dhe ai përcakton çka është e bukur. Andaj Allahu xhallahu e ka caktuar se bukuria këtu fshihet. Dhe kjo është e bukur apo. Andaj sa folet sot për bukurinë, për për të bukurën e sa është e bukur. Ndërsa ne themi se bukuria është në vepra të mira apo. Dhe njeriu e ruan bukurinë e imazhit të tij, bukurinë e vetes së tij duke ruajt veprat e mira që të mbeten të mira të bukura për Allahun azza xhalla. Andaj, ajo që e ceka që ka thënë Hasan Basri rahimullah, është me të vërtetë një mesazh që na gjithë është mirë me edhe për veten tonë me pa, po edhe me për çdo kujt, i cili mundohet fatkeqësisht që me bukurinë që Allah e ka jap me e shëmtu edhe veten dhe të tjerët. Allah na rujt i themi zbukuroje veten dhe zbukuroje të tjerët apo. Ngase që ti zbukurohesh me vepra të mira, apo e ke zbukuruar edhe veten tënde, edhe i ke zbukuruar të tjerë që nuk bëjnë gjynah tu kqyr ty apo. I ke rehatuar ata në këtë aspekt. Pra kjo është mbulesa apo, që kërkohet nga motra muslimane të mbulohet, jo të shëmtohet, por të zbukurohet, ngase tek e fundit apo nuk jemi të interesuar për ë marr pjesë në gara të bukurisë së jashtme, apo ato që janë të interesuara, ato nuk i kanë më te hixhabi, apo po ato që janë gratë të shtëpive, gratë burrave, nuk janë të interesuara në udhë bla me bo, i themi se bukuria jote duhet të jetë në mbulesën tënde. Apo. Ngase neve na intereson a jemi të bukur tek Allahu Azza Jall. Nganjëherë ndoshta tek njerëz u që shko ke boj ke mluk, tek njerëz mund të thonë kështu. Po i themi se a e din sa e bukur je tek Allahu xhelle ue ala apo me shami? A din sa i bukur je tek Allahu xhelle ue ala me mjekër? A din sa i bukur tek Allahu xhelle ue ala me namaz? A din sa i bukur te Allahi me agjërim, a din? Që një, si ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, le khulufu apo era e gojës së agjëruesit është atjebu inda Allah. Shiko, më e dashun tek Allahu min rihil misk. Shiko, nuk ka parfum në dunja. Subhanallah, që mund të jetë era e tij më e këndshme për neve se era e gojës së agjëruesit tek Allahu xhelle ue ala. A kush e pëlqen era e ty të shkon nga neveri apo? Era e gojës kur je agjërueshëm apo? Ty. Mos thonë për tjetër nganjëherë. Nëse Allahu thotë që ta du më shumë ty atë. Andaj mos bën përshtypje ty ata që thonë e kem lu flokët, e kem lu këtë, e kem lu. Te Allahu xhelle ue ala je më e bukur apo. Te Allahu xhelle ue ala je më i bukur, je më i miri. Dhe kjo është për neve interesante apo. Te ai që është el musawwir, ai që na ka formën e bukur, para tij ta mbajmë bukurinë. Kjo është për neve interesante. Ndërsa, në qoftë se do me majtë bukurinë para të tjerëve, duke u shëmtu para Allahut azze ue xhel, ai që na ka dhënë formën, ai ka me vendos, pastaj, ngase ai është for, formëdhënësi, ai është bukuridhënësi. Në qoftë se do me shfaq bukurinë para të tjerëve, apo duke u shëmtuar para Allahut azze ue xhel, të jemi të bindur, Wallahi se për formën përfundimtare të pamjes tonë do të vendos Allahu el Musawwir, jo njerëzit, ngase ata janë të formësuar e nuk janë ata që japin formë. Pra kjo është një kuptim i i rëndësishëm që ne duhet ta kuptojmë nga emri i Allahut el el Musawwir, edhe pse thash në esencë, do të thotë ky emër është ngushtë i lidhur me emrin Allah xhelle ue ala el, el Khaliq. Me kaq po i japim fund, edhe pse thash nuk duhet këto që i pranë të bukurisë, askush me i bartë te dikush tjetër. Po të këshillojmë gjithkush në vetën e vet me kon i bukur, apo pa insistuar që dikush tjetër me kon që është i bukur apo. Lus Allahun xhelle ue ala që na zbukuron me iman. Sikurse ka bo dua pejgamberi duke thënë Allahumme zeyyina Bi zinetil iman, o Allah na zbukuro dhe na hijesho me petkun e bukur të imanit. Andaj Allahu xhelle ue ala na zbukuroft me pamje të bukur në dunja, me vepra të mira dhe të bukura në dunja, dhe Allahu xhelle ue ala na bëftë të bukur në ahiret. Edhe na mundësoft që për shkak të kësaj bukurie të veprave tona dhe të pamjeve tona dhe të imanit tonë, të shikojmë në fytyrën e bukur të Allahut azza wa jalla. Me kaq po i jap fund edhe kësaj. Allahu ju shpërbleftë, sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslimen kethira.